Të dashur shqiptar, është data 20 nëntor, viti 2025, ora 2 pasdite, dhe sot do ju them që Akademia e Shkencave të Shqipërisë ka marrë një grant, një dhuratë, 6 milion euro për të nxjerrë historinë e Shqipërisë, për ta rishkruar atë, dhe familja Ceka ka vendosur ta quajë popullin ton popull Pellazg. Të gjitha faqet që ka botuar familja Ceka janë marrë nga Wikipedia, janë përkthyer nga greqishtja në shqip. Ç'është më keq akoma, janë nxjerr fiset ilire në greqisht dhe në anglisht. Por unë do të tregoj sot në origjinal, se si janë tek Plini i Vjetër. Unë kam bërë një film për fisin Endirundini. Është përkthyer në greqisht Interfronoi, ose mbrojtësit e brendshëm të kështjellës. Por ky është interpretim grek i emrit latin. Pra, ose kemi emra në greqisht, ose kemi emra në latinisht të fisëve ilire, nuk ka emra shqip. Tani ky emër është shumë i veçantë, sepse nuk është marrë nga autorët grek në latinisht, po ka ndodhur e kundërta. Është marrë nga latinishtja dhe është interpretuar në greqisht. Historia fillon kështu. Unë lexoj përkthimin në anglisht të veprës së Plinit. Në vërtet, aty thuhet që emri i fisit i lirë është Endirundini. Ky është interpretimi i gjuhëtarëve të Oxfordit të emrit në latinisht. Emri në latinisht është Rudini, ju betohem për atë zot. Nga vjen emri Rudini? Plini thot tekstualisht që fisi Rudini janë kolonë nga Kalabria, në Iliri. Nuk janë shqiptar, nuk janë ilir, janë romak. Kolonist, romak. Në fakt, emri më i bukur i Shqipërisë është Kolonja, që do thot koloni. Dhe tani, emri Rudini është shumë i veçantë. Është emër mbiemëror në latinisht. Dhe vjen nga një epitet që është krijuar nga poetët romak për një poet me origjinë nga Kalabria, që quhet Quintus Ennius. Ishte dramatist i madh, imitonte poetët grek, e quante veten pasardhës të mesapëve, ka lindur në vitin 239 para erës sonë. Ishte me flokë të kuqe dhe në gjuhën shqipe ne kemi fjalën dele rude, është me origjinë nga latinishtja, rudiae, do thotë kuqe, ata të kuqet. Dhe është fisi romak, rudiae, në Kalabri. Do thot ata të kuqet. Nga emri rudiae, në shumës, ata të kuqet, një nga poetët më të mëdhenj, një nga oratorët më të mëdhenj, Cicero, shpik emrin Rudini. Kjo është origjina e fisit Rudini, është emër mbiemëror. Dhe është përdorur ky emër mbiemëror për të treguar që poeti Quintus Ennius ishte me flokë të kuqe. Një lloj si dele rude në shqip, Quintus Ennius, dramatisti romak, është quajtur Rudini. Dhe kjo është origjina e kolonistëve Rudini. Ju betohem për atë zot në veprën e Plinit të Vjetër. Këtë fjalë Rudini e përkthejnë në anglisht Endirundini, dhe autorët grek të enciklopedisë greke e nxjerrin me etimologji nga greqishtja, Interfronoi, ushtari mbrojtës i kështjellës. Do ta shikoni këtë film. Dhe isha i bindur që kjo ishte origjina e vërtetë e kësaj fjale, sepse askush se kuptonte ç'do thoshte Endirundini. Edhe një herë, Rudini
është bërë Endirundini. Përkthim në anglisht, në një enciklopedi të mrekullueshme britanika që unë i kam të gjitha vëllimet origjinale. Ky është një emër i keq, i përkthyer keq nga latinishtja, e fisit Rudini nga Kalabria, ushtar romak, kolonist në Shkodër. Ky emër, Rudiae, të kuqt, ka hyrë në fjalorin e gjuhëve indo-europiane që ta dini ju. Quhet fis i lirë. Dhe unë thosha, po si ka mundësi Rudiae quhet fisi i lirë në fjalorin që përktheva unë në vitin 2004, kur s'kishte lindur akoma Wikipedia. Pra unë e kam nxjerrë këtë në 2004 në serverat e GeoCities në Kaliforni. Është akoma atje. Dhe nxora falas për shqiptarët. Ku e dija unë që do linte Wikipedia. Dhe në Wikipedia çdo njeri mund të bëj botime, si ti shkrepi në kokë. Dhe autorët e Oxfordit nxjerrin fisin i lirë Endirundini. Grekët e interpretojnë interfronoi, mbrojtësit e kështjellës. Që të ngrihen i lirët nga varri, do thonë e para ç'është Rudini, sepse kjo është fjalë në latinisht që i lirët nuk e dinin, vendasit, shqiptarët, se kishin idenë çfarë ishte Rudini, aq më pak Endirundini dhe aq më pak interfronoi. Po të ngrihen sot i lirët nga varri, ose gjyshrit tan, do zën kokën me duar të thonë ç'a ka ndodhur, more, ç'a këto fjalë, ç'a këto emra që na keni vënë. Do më thënë shqiptarët, deri në momentin që ka lindur Wikipedia, nuk e kanë ditur as çfarë është Rudini, sepse autor shqiptar, asnjëri prej tyre, mos i përmend me emra, asnjë nga anëtarët e Akademisë së Shkencave të Shqipërisë nuk e ka lexuar jo Plinin, por as Titus Livius, asnjë nga autorët romak, asnjë nga autorët grek, fare. Pra nuk ke nevojë fare për Wikipedia, nuk ke nevojë fare për internet, mjafton të shkosh në bibliotekë, të lexosh në origjinal, do shikosh atje që Rudini janë fis romak, kolonist romak në Shkodër. Nuk janë i lirë. Ç'a ndodh tani? Mbas lindjes së kombit Endirundini, këto quhen i lirët e vërtet. Kërkoni në Wikipedia, është atje. Ka hyrë dhe në Britanika, sepse ky helm i informacionit të keq ka hyrë në të gjitha enciklopeditë e botës dhe nuk ndalet ky helm. Është helmuar çdo gjë. Por unë do ta pastroj këtë helm të shëmtuar. Këtë ide e merr Universiteti i Leidenit, më i përparuari në botë, dhe kanë nxjerrë leksione ku thuhet që shqiptarët vinë nga thethi. Prandaj kryeministri shqiptar e urren kaq shumë thethin. Kjo është arsyeja që dërgoi ushtrinë atje për të prishur ca lokale të vjetra të shqiptarëve të mirë. Ai urren thethin, dhe o them unë pse urren thethin, dhe të gjithë ne urrejmë thethin, jo shqiptarët. Por idenë që shqiptarët pas kanë lindur në theth, sepse atje nuk banojnë dot as ujqit, megjithatë atje sot banojnë shqiptar. Pra, shqiptarët nuk e dinë ç'a po ndodh, se kanë idenë. Është përkthyer keq vepra e Plinit në anglisht dhe ka dalë ideja e fisit i lirë Endirundini pranë thethit. Ku ka patur atje Endirundini është përkthimi i fjalës Rudini, që është epitet i poetit Quintus Ennius nga Cicero. Dhe romakët e marrin këtë emër në Shkodër si kolonist. Kjo është e gjithë ideja, e vërteta. Kur ta mësojnë këtë shqiptarët, ju a them unë ç'a do bëjnë. Do shkatrojnë të gjitha shkrimet greke në Shqipëri sepse janë falsifikime. U a them me sinqeritet. Është falsifikuar në periudha të ndryshme, edhe gjatë pushtimit romak, historia e vendasve shqiptarëve. Pra emri i lirëve nuk është shqiptar, Ylliristi është sharje e shëmtuar në greqisht, do thot syçakër. Strabizmi, syt e vëngër në shqip.
Pra harroni fjalën Ilyria dhe harroni emrat e të gjitha fisëve ilire, nuk janë shqiptare. Ne si kemi dëgjuar kur, janë shpikur nga poet romak për të treguar kolonist grek ose kolonist romak në Trojet ilire, sepse janë vendosur dhe kolonist grek nga romakët, për të sunduar vendasit ignorant, të pashkoll. Prandaj, asnjë nga fiset ilire nuk ka emër shqiptar, nuk do gjeni kur, e para, e dyta, është bërë një shpikje emri në latinisht, e marrin grekët dhe interpretojnë në greqisht, dhe anasilltas. Është bërë një shpikje emri në greqisht, e marrin latinët dhe interpretojnë në latinisht. Këto janë emrat e fisave ilire. S'kan lidhje fare me shqiptarët. Ne nuk e dinim që Dibranët janë quajtur Penest. Ju e keni marrë vesh këtë në vitin 2025 nga unë. Penest do thot sklever në gjuhën greke. Ju nuk e dini që Dibra është Debora në latinisht, është emër personazh biblik, gjykatëse në Izrael, dhe emri i saj do thot Bleta në gjuhën siriane të vjetër. Kjo është në greqisht Dhivra dhe në shqip është Dibra. Në latinisht është Debora. Ky është emri Dibrës. E besoni apo jo? Po ashtu grekët ju kanë thënë juve Penest, sklever, e besoni apo jo? Pra, kemi kolonist grek, kemi më pas kolonist romak, dhe këta në emrat e fiseve ilire. S'ka asgjë shqiptare aty. A ka patur shqiptar? Po si s'ka patur shqiptar, se ata ishin sklevrit edhe gjatë periudhës romake dhe më herët gjatë periudhës helene. Kolonist helen kanë qenë në Shqipëri dhe pastaj kolonist romak. Por ky emër Rudini është kaq i veçantë sepse është përdorur vetëm një herë nga Cicero për Quintus Ennius, dramatist romak me origjinë nga Kalabria, dhe do thot flokë kuqi, është emër për këdhelës në gjuhën romake, latine. Dhe ky bëhet emri i ushtarëve romak kolonist në Shkodër, në Thef. Është për të qarë. Po e kuptoni ju që janë vrarë me mira shqiptar kot, edhe sot e kësaj dite po vriten nga qeveria maqedone. Ju thonë shqiptarëve që jeni të ardhur nga malet, nga Thethi. Prandaj emri Thethit është kaq i urryer të dashur shqiptar. Për të siguruar, fatmirësisht është inteligjenca kompjuterike që thot vërtet. Emri origjinal është Rudini, do ta shikoni. Mund ta vërtetoni ju në çdo moment, sepse inteligjenca kompjuterike shfrytëzon të gjithë literaturën romake dhe helene, i krahason me data dhe tregon se në çfarë date lindi Quintus Ennius, kur u krijua për herë të parë emri Rudini, flokë kuqi, dhe pastaj se si ushtarët romak e përdorën këtë si emër për legionin e tyre në Iliri. Dhe pastaj se si lindi ideja që ilirët vinë nga Thethi, atje ku vendosen kolonist romak me emrin Rudini. E kuptoni çet tmerri që ka ndodhur. Dhe du të them një fakt të fundit. 6 milion euro po harxojnë kot për të treguar që shqiptarët janë pellazg, do të thonë për të vënë emra grek dhe romak, që si kemi përdorur kur. Pra nuk ka histori të Shqipërisë, janë emra që na kanë vënë neve kot. Është histori e shpikur, nga asgjëja, është si lufta e yjeve. Dhe them diçka shumë të shëmtuar. Gjykata speciale në përgjimet e saj ka vërtetuar që një ish pastruese hotelesh në Greqi, zëvendës kryeministre sot nesër mund të përfundojë në burg, ka harxuar 700.000 euro për rimodelimin e organit femëror. Pra, janë harxuar gati 1 milion euro për qepjen e organit të saj, për ta bërë më vajzëror. Kjo është gjë më e shëmtuar që ka ndodhur në historinë e Shqipërisë. Sikur ti kishe harxuar ajo parat për veshje të bukura, në rregull, po për qepjen e organit femëror kjo s'ka ndodhur në
nga vendet totalitare. Do të thënë Shqipëria ka hyrë në vendin e parë për qepjen e organeve femërore, për rikthimin e vajzërisë. Sepse shumë e bukur ajo zëvendës kryeministrja jon ka qenë pastruese shumë e mirë greke. Të dashur shqiptar, kaq poshtë ka rënë kombi ynë. Kombi ynë po harxhon paratë e shqiptarëve për të ngritur qendra kulturore greke. Të gjitha qytetet kulturore shqiptare janë qendra kulturore greke, që ta dini. Jo shqiptare, greke. Dhe grekët e kanë rindërtuar historinë e tyre të mbështetura në vepra autorësh helen, vepra autorësh latin. Nuk ka histori shqiptare. Ka kolonist grek dhe kolonist romak në Shqipëri. Shqiptarët merreshin me punët më të rëndomta, është e qartë, se këtë nuk e bënin as romakët dhe as grekët. Pastrimin, larjen e kufomave, djegjen e plerave, mbajtjen e mjaltit në qypa të bukur, sepse atëherë nuk ishte oturak. Dhe me siguri romakët do harxhonin para dhe për qepje, por nuk e kishin teknologjinë që e ka zëvendës kryeministrja shqiptare për qepjen e organit femëror. Sepse romakët do e kishin bërë dhe atë punë. Do me thënë, e shikoni se sa poshtë ka rënë kombi shqiptar. Këto filma janë edhe filma politik, nuk janë vetëm filma gjuhësor. Këto zbulime janë kaq të lemeritshme dhe nuk do ishin bërë kurrë sikur unë mos isha interesuar për historinë e shqiptarëve, për historinë e ilirëve, përse na quajnë kot në Pellazg, emër i grekërve në Thesali. Përse grekët janë të interesuar që ne të quhemi Pellazg, për shkrirjen e kufive midis Shqipërisë dhe Greqisë dhe pushtimin pa luftë të Shqipërisë. O Pellazg, nga Thesalia, dhe Ilir nga Thethi, me emrin Rudini, flokë kuq nga Kalabria. Kjo është çmendurimëre, kjo që po ndodh në vendin tonë. Shikoni se si u bë ky zbulim sepse është epokal. Të dashur shqiptar, kjo që po shikoni në monitor është e llahtarshme, sepse ky poet, Quintus Ennius, dramatist romak, i lindur në vitin 239 para erës sonë, është quajtur për herë të parë Rudini, sepse i kishte flokët e kuqe. Ka dhe njerëz të tjerë që janë quajtur pikërisht me këtë emër. Në gjuhën shqipe kemi Dele Rude, është fjalë me origjinë nga latinishtja. Rudiae ishte vend në numrin shumës, qytet në Kalabri. Ky emër është futur në fjalorin e gjuhëve indo-europiane dhe fisi i lirë quhen Rudiae. Dhe thosha unë, si ka mundësi, ç'është kjo gjë? Pra, është emër romak, nuk është emër shqiptar, nuk është emër ilir, nuk ekziston absolutisht fare fjala ilire, Rudiae, është numri shumës, ata të kuqët në latinisht. Ky është një turp shumë i madh dhe për ata që kanë krijuar fjalorin e gjuhëve indo-europiane, por ata ç'të bënin? Çfarëdo që gjenin e përdornin. Pra, në fjalorin e gjuhëve indo-europiane është përshkruar shumë sakt që origjina e fisit ilir Rudini me siguri ka qenë Rudiae. Mirë po atje nuk ka shpjegime, vetëm thuhet që ky është emri i fisit ilir. Dhe shpjegimi është këtu. Me etimologji të kthyer së prapthi, derivativi Rudinus dhe Rudini është një emër i krijuar nga Cicero për Quintus Enniusin nga Kalabria. Pastaj, kohorta romake e vendosur në Dalmaci dhe pranë Shkodrës quhet Rudini dhe Rudinorum, nga autori romak Plini i Vjetër. E shikoni, pastaj unë diskutoj për fiset ilire me inteligjencën kompjuterike dhe ajo më sqaron fragmentin e sakt ku është gjetur për herë të parë në latinisht emri Rudini. Dhe unë e gjej emrin Rudini, vazhdoj bisedën me inteligjencën kompjuterike, është bisedë shumë e gjatë, dhe ajo më thotë që Plini Vjetër thotë që këta janë ilirët e vërtet, po si që nga këta ilirët e vërtet, kur kjo nuk është fjalë ilire, është fjalë romake, do të thotë ata të kuqët, fjalë për fjalë. Vazhdojmë
dhe diskutojmë me inteligjencën kompjuterike, diskutimi vazhdon për filmin Rudini dhe më në fund inteligjenca kompjuterike bie dakord me mua që Rudiae është një qytet në Kalabri. Është origjina e poetit Quintus Aenius, i lindur në vitin 239 para.r.s. Pra e konfirmon zbulimin tim. Pra zbulimin nuk e ka bërë inteligjenca kompjuterike, e kam bërë unë, por unë pyes a kam të drejtë apo jo. Dhe ajo më tregon sakt se si është në latinisht. Unë e gjej origjinalin në latinisht dhe përkthimin në anglisht. Përkthimi në anglisht është bërë gabim. Fisi Endirundini është në latinisht Rudiae. Pastaj është interpretuar në greqisht Interfronoi. Dhe do e shikoni këtë në një film tim të mëparshëm, dhe unë isha i bindur që ishte me origjinë greke, vërtet. Interfronoi do të thotë banorët, mbrojtësit e kështjellës. Pra, grekët e kanë përkthyer keq fjalën e anglishtes, jo të latinishtes, jo. Dhe Plini thotë që këta janë ilirët e vërtet. Shikoni apo jo? Këtë e merr Universiteti i Ledenit si mendim përfundimtar dhe thotë që shqiptarët janë nga Thethi, që neve nuk na përket Shqipëria. Por këta nuk ishin shqiptar, këta ishin kolonistë romak nga Kalabria, Rudini, me flokë të kuqe. Kjo që po shikoni në monitor është për të qartë, sepse këtu është në origjinal në latinisht, fisi i lirë Rudini, në fakt është emër romak, kolonist nga Rudiae, nga Kalabria. Shikoni, nuk ka lidhje fare me Shqipen, dhe kjo është interpretuar nga grekët si Interfronoi, sepse e kanë marrë jo nga latinishtja, por nga përkthimi në anglisht, Endirundini. Është edhe në Wikipedia, edhe në Enciklopedin Britannica. Pra asnjë prej autorëve të Oxfordit nuk e ka parë në origjinal, nuk e ka lexuar fare. Ka marrë vetëm interpretimin grek, të sigurt. A nuk është ky një turp shumë i madh? Shikoni me vëmendje. Edhe një herë, ky është origjinali në latinisht. Këta e ngjoja shqiptarët nga Thethi, prandaj kryeministri shqiptar e urren fjalën Thethi. Shikoni me vëmendje në monitor sepse është për të qartë, fisi i lirë Rudini, flokë kuqët, është përkthyer në anglisht keq, Endirundini, dhe pastaj u bë Interfronoi në greqisht. Pra është përkthyer keq në Enciklopedin Britannica dhe në Wikipedia. Autorët anglez as që kanë lexuar fare Plinin e Vjetër. A nuk është ky turpi më i madh i botës? Që unë e zbuloj krejt rastësisht dhe nxjerr falas për ju në internet shpejt, menjëherë, madje nuk shkova as në punë sot, dhe po uloria me të madhe sepse kjo është e tmerrshme, janë vrarë kot shqiptarët në Maqedoni, në Kosovë, por dhe në Shqipëri nga shovinistët grek, sepse të gjithë librat e historisë janë bërë nga autor grek dhe romak. E kuptuat apo jo?